Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim reaguan sërish për përgjimet e publikuara nga gazeta gjermane Bild dhe akuzuan kryeministrin Edi Rama se është vënë në mbrojtje të kryebashkiakut të Durrësit Vangjush Dako. Ish deputeti demokrat Ngeleda Libea i paralajmëroi se të gjithata që presin dorëqen e kreut të qeverisë do të zhgënjehen. Kryeministri i legjitim i ardhur në pushtet me votat e blera nga krimi, siç edhe konfirmuan përgjimet e fundit të gazetës Bild, jo vetëm nuk po e konsideron dorëheqen, por është vënë në mbrojtje të Vangjush Dakos, duke arritur deri te kërcënimi publik i kujdo që nxjerr sekretin e bashkëpunimit me krimin për blerjen e votave. Me apo pa dorëheqje, Edi Ramën nuk e beson më askush. Edhe ata që e besonin sado pak te kryeministri mafioz, sot janë të qartë se gjithçka ka ndodhur me bekimin e tij. Ndërsa nën kryetari LSI-s Luan Rama tha se përgjimet e përfshira në dosjen 339 janë vetëm maja e icebergut e krimit shtetëror. Dosja 339, nga ku janë marrë përgjimet që provojnë në fakt rolin prej shërbëtorit qeverisë ndaj krimit, nuk është e vetmja. Është e mjaftueshme për të kuptuar se krimi organizuar përmes krimit elektoral është shndruar në krim shtetëror. Luan Rama dënoi gjithashtu dhe urdhrin e prokurorisë për moslejimin e publikimit të materialeve të dosjes hetimore, duke cilësuar atë një veprim tjetër të shëmtuar shtetëror që cënon lirinë e shtypit.